Unë peluj tifozin pak, po menoj që Shqipnia fiton 0-1 edhe shpresoj me një gol të Hoxhës ose Dakut. Janë dy djemë që janë rrit në futbollin tonë, një kna pa të zhvillu pej 5-6. Uroj mos me hek fanellën Daku. Edhe pse leta hek atë duhet me po ata herojnë. Pas me kollare janë atje. Nuk vojnë zo. I ka kurdis ai presidenti tyne. Ja, fosin ja dy të shonë, asë tension. Nuk shë tension, unë zbesoj që ka me qenë dishje tensionume. Edhe trajneri... Edhe unë po shpresoj në një fitore, po... Golla ko ma shumë, ha? Jo, krejt në qënë një barazin pa golla. Mos e dëgjoni, jo që luni s'kedina. Nuk më ime thonë, do me thonë që mënët me hup Shqipnia, është një loj, thash shumë e rëndësishme për të dy ekipet. Fakt loja kryesore, edhe pse Serbia e shonë për parësi se i ka dy rezultatet, për ta dhe barazimi është që i krym punë, edhe besoj që kanë më mbrojt ma shumë Shqipnia. Po uroj me fitu Shqipnia me një gol për Lindakot. Edhe masi e kemi pas edhe këtu e kemi mik, Po. I bojmë një kërkesë që nëse e bën një gol 90+, le ta hik fanellë, se s'bot Jo, ma më le keq. shkën direkt